Komisioni Evropianin indes dritën e gjelbër bërë Shqipëris për marjen e statusit të vendit kandidat për në bëhe, në konkluzionet e progres raportit për vitin 2013, thuet se Komisioni rekomandon dhenën e statusit për Shqipërin, gjatë kësaj kohë e vendu jënë duhet vjoj punën për luftën kundër korupcionit dhe krimit organizuar. Ja se qëfar thuet në disa prej kapituive i kryesor të ti, pjesa më e madhe të cilve kanë qënë dhe kushtet Komisionit për marjen e statusit të kandidatit. Klima e tensionuar politike për para zgjedeve të rëqërëshorit u reflektua dhe në punën e administratës zgjedore. Zgjedejet në vetë vete ishin konkuruese dhe përmbushën standartet. Procesi i votimit ishte i drejt me përjaçtim të disa incidenteve të izoluara edhe disa paregullësive proceduriale. Në total vlerësojmë se zgjedejet që një progres të ndjeshëm krasuar me praktikat e më pashme, tashmë duhet të punohet për të përmbushu rekomandimet e OSBS për një pavarësi të Komisionit Qëndror Zgjedor. Funksionimi i parlamentit është përmirësuar në Transparenca e procesit të legislativit dhe përfshirës së shëqëris civile dhe grupeve të interesit është përmirësuar. Shqipëria duhet të fokusohet për të kryuar një proces gjithë përfshirës konsultimi me palet e interesuara. është e rëndësishme që bashkëpunimi mes së qeveris dhe opozitës të funksionoj në mënyrë që të vijohet puna me miratimin e reformave të kërkuara. Me miratimin e ligjit për shërbimin civil është shënuar një progresi dukshëm për reformën e administratën publike, tashmë kërkohet zbatimi urgenti ti, bazuar në sistemin e meritës. Plotësimi i legjislacionit ekzistues dhe akteve administrative duhet të kryhet me shpejtësi. Departamenti i Administratës Publike duhet të forcohet, duhen marr disa masa të menjëhershme për të depolitizuar administratën publike, të luftohet korrupsioni dhe të forcohet meritokracia. Reforma në sistemin gjyqësor, një nga kriteret kryesore të komisionit po implementohet. Ligji për gjykatën e lartë, amendamentet për kodin penal dhe ato civil janë në procese sipër, Kjo reformë është e nevojshme për të rritur pavarësinë e gjyqtarëve dhe punojnësve të tjerë në këtë sistem. Megjithatë, amendamentet kushtetuese dhe legjislacioni duhet të finalizohen në mënyrë që të sigurohet pavarësia, transparenca dhe sistemi gjyqësor të jetë më eficient në punën e tij. Shqipëria ka bërë progres në fushën e drejtësisë, lirisë, sigurisë dhe veçanërisht në menaxhimin e kufinjve dhe luftës kundër korrupsionit, pastrimit të parave dhe trafikut të lëndëve narkotike, por nevojitet ndërmarrja e masave të tjera në mënyrë që të sigurojnë forcimin e institucioneve ligjore. Këto të fundit janë ato që merren me krimin proaktiv, hetimet për çështjet financiare dhe dënimin e tyre. Është e nevojshme të planifikohet buxheti për të mbështetur të gjitha institucionet e përfshira në menaxhimin e kufive dhe luftën ndaj krimit të organizuar.